përfundimin të votimit, do të shohim nëse do të ketë një deklaratë për median. Zoti Berisha pati një deklaratë të shkurtër. Po kështu kemi ndjekur edhe momentet e votimit personalitetet e ndryshme, pra pjesa më e madhe kanë votuar deri tani. Në të njëjtën orë ishte votimi i zotit Berisha dhe zotit Rama, por ja të kemi tani drejtpërdrejt. Okej, voton kryeministri dhe largohet nga qendra e votimit. Presim pak momente tani sepse gjithë media spostohet jashtë, operatorët, gazetarët për të marrë një koment. Theksojmë heshtje zgjedhore, vazhdon. Apo s'është regjia këtu, e. Apo, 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 hajde në gestativë. Hajde mrapa, e. O mjeshtra, o. Hajde mrapa. Takon qytetarë zoti Rama. E, apo një pak. Sapo ka votuar kryeministri i vendit. Që ka mbetur pa u thënë është fjala e popullit, kështu që të presim çfarë do thotë populli. Faleminderit. Shkelët kodin zgjedhor duke amnistuar gjobat dy para zgjedhjeve. Shumë shkurt ka folur kryeministri për median, është fjala e popullit, presim se çfarë do të vendoset.